Kure Ministri i Kosovës Isa Mustafa tha sot në mledhjën e qeverisë nga aplikimi paketës re fiskale do të përfitojnë qytetarët me të ardhurat të ulta dhe ato mesatare. Në mledhjën e qeverisë është miratuar edhe projekti që i për shërbimin e jashtëm të Kosovës i sili do të reguloj funksionimin e shërbimi diplomatik. Kriu i qeverisë Mustafa tha se fillim i zbatimi të paketës re fiskale ku është tullur të vëshëja për produktet bazike do të jetë në shërbim të shvillimit ekonomik dhe e përfitimi të qytetarve që kanë të ardhurat të ulta dhe të mesme. Kabineti i qeveritar po ashtu ka miratuar edhe projekt ligjin për shërbimin e jashtëm të Kosovës, i cili do të rregulloj funksionimin e diplomacisë kosovare. Zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme Ashim Thanchi në prezantimin e projekt ligjit than se ky projekt ligj harmonizon legjislacionin në fuqi për ministrin e jashtme dhe shërbimin diplomatik, i cili deri më tani ka qenë ndarë në akte të ndryshme. Projekti që propozuar nga Ministria Punëve të Jashtme qartëson pozitën e personelit të jashtëm e po ashtu qartëson edhe dallimin mes diplomatëve të karrierës dhe shërbyesve civil, të cilët janë të punësuar në ministri. Me anë të këtij projektligji, krye diplomati i Kosovar tha se si janë rritur kriteret për pranim në shërbimin e jashtëm, ndërsa sistemi i gradimit të diplomatëve të karrierës është bërë më i qartë. Ekzekutivi ka miratuar edhe një sër propozim vendimesh tjera për shpronësimin e disa pronave për ndërtimin e autostradës Prishtinë-Hani Elezit, si dhe është bërë ndarja e mjeteve financiare për renovimin e një shkolle në komunën e Kaçanikut dhe një konvikti të studentëve në Prishtinë.